problematik edhe situata me punonjësit e portit Shëngjinit. Ata kanë dalë sërish në protest, për posë se 2 muaj nuk paguen dhe ka vonesa në rroga, pritet dhe shkurtim në administratën e punonjësve të portit të Shëngjinit. Elvis Sila do të na raportoj. Për shëndetje Elvis, po thuaj se e njëta situatë ne kemi ndjekur dhe ju e keni ndjekur edhe herë të tjera, pra nuk ka një zgjidhje përsa i përket edhe personelit të punëtorve në portin e Shëngjinit. Pse këto vonesa 2 mujore në paga dhe plani për shkurtimin e punojësve? Ju përshëndes nga Shëngjini. Në tillë, në fakt, si që thate dhe ju, punonjësit e portit të Shëngjinit janë rikthyrë sërish në protest ditën e sot. Me shkak për këtë situatë, janë bërë vonesat në paga, ku si pas tyre prej 2 muajsh nuk kanë marrë pagat, pra nuk janë paguar, ndërkohë që nga ana tjetër pritet që në muajin janar të këtij viti të nisë edhe reforma, ku do të shkurtohen nga puna rreth 40 punonjës të këtij institucioni, të cilëve tashmë janë bërë procedurat dhe është bërë njoftimi. Kjo situatë sipas tyre është e papranueshme, pasi kjo reformë po bëhet me prapavi politike dhe nuk janë marrë fare në konsiderat, pra ato punonjës të cilët kanë vjetërsi pune apo që janë të aftë për ta kryer pozicionin e punës në pozicionet më saktë ku ndodhen, por që gjithçka e tillë po bëhet pa konsultuar me askënd, ndërkohë që vonesat në paga sipas tyre ju kanë krijuar vështirësi financiare, pasi ka prej tyre që kanë të varur jetesën pikërisht me punën që bëjnë në këtë institucion, pra në me portin e Shëngjinit, dhe nuk kanë të ardhurat të tjera për të mbajtur familjet e tyre në një kohë që jemi edhe në prag të vitit të ri, sipas tyre kanë të pamundur për të festuar, përsa kohë nuk kanë marrë pagat prej 2 muajsh, ndërsa në mbështetje të tyre ishte edhe deputetja Partisë Demokratike në qarkun e Lezhës Lindita Metaliaj, e cila ju bëri thirrje organeve të drejtësisë që të hetojnë veprimtarinë e portit në 10 vitet e fundit, sipas saj ka patur abuzime të mëdha, ndërkohë që ne nga ana tjetër kemi kontaktuar edhe me profesues të portit, sipas tyre kjo reformë po bëhet për shkak të mungesës së të ardhurave në këtë institucion, çka ka vënë në vështirësi financiare dhe po hiqen pra ata punonjës që sipas drejtërisë së portit nuk kanë qenë efektiv në punë dhe kanë qenë në pozicione të cilat ndoshta nuk janë të nevojshme sipas tyre, ndaj po bëhet kjo reformë referuar pra edhe vështirësive dhe mungesës së të ardhurave që ka kjo ndërmarrje. Mirë, ndjekim edhe prononcimin që ke marrë dhe rikthehemi sërish Elvis. Ne protestojmë sot për drejtat tona, protestojmë për rrogat, që po bëhen 2 muaj që ne s'jam pagu rrogat, po vjen viti i ri, kalun krishtlinjet, po vjen viti i ri, nuk kemi shpresa të marrim rrogat e fund vitit. Jam punojës, më thanë, prej 38 vjetë që punoj në bord. Ka para 3 muaj që më ka letra për pushim nga puna, organizime, rikonstruksim të nërmarës, më thanë që të dalim punëtorët në kanë që nërmarë e unë nuk ka lek me pagu pushin punëtorë. Kemi kalu shumë kohë në të nërmarë, kemi punu gjithë një jetë tanë, edhe se dalim në kanë në që pushin punëtorë, pa asni të drejt, pa asni shpresë, më thanë, në të ardhën për ne. Edhe 800 litra karburant të shpërdatë u bëtë qefit e veta, e ne jena pa roba, pa drita, karburant i shkojnë ne, fikën drita Shëngjin, në bëjmë shërbim të në tërë. Pa asë i lojtë dritë, generatorja është aty, asë nuk nezët. Pra, edhe nga prononcimet që ndoqë me Elvis, ka nga këta punonjës që kanë bi 30 vite që punojnë në këtë ndërmarje, por ajo që është edhe më rëndë është dhe fakti prej 2 muajsh, pra duket një problem madhor, pra 2 muaj pa u paguar dhe kjo nuk është rasti i parë që këta punonjës dali në protest. Në fakt ka për një viti probleme me pagat në portin e Shëngjinit, si që kanë deklaruar edhe herët e tjera punonjësit e këti institucionit dhe të janë ngritur në protest, por tashme edhe me reforme që pritet të ndërmerët, ata thonë se ndjen të pashpres, pra dhe si që edhe deklaruan ka punonjës që kanë 30 vite e punë dhe tashme nga një janari pritet që dalin në rrugë për shkak të kësaj reforme që si pas tyre nuk e në marrë në konsiderat vjetërsit e punës apo edhe performanca e
punonjësve dhe kjo reformë si pas tyre po bëhet politike, pra duke mbajtur në punë persona të cilët mund t'jenë për krahas të qeverisë apo partisë socialiste, duke ju referuar pretendimit të këtyre punonjësve, pra që u ngritën në protestë gjatë ditës së sotme, ndërkohë që ata kanë paralajmëruar që do t'i drejtohen gjykatës për gjitha padrejtësitë që po ju bëhen, pra referuar kësaj reforme që pritet të nisë zbatimin nga 1 janari i këtij viti, ndërkohë që shqetësim, siç e përmendën edhe ata, janë edhe pagat që si kanë marrë prej 2 muajsh dhe kanë të pamundur për të festuar natën e ndërmjetit të viteve, pasi shumë prej tyre kanë të varur jetesën pikërisht nga puna në këtë ndërmarrje. E qartë, mirë Elvis, unë të falenderoj për të gjitha këto informacione që na përcollën nga Shëngjini, do të jemi sërish me ju në tjera lidhje.